Pas anë fërë 16 muaj, Prokuroria e Krimeve të Rënda ka përfunduar hetimet, Prish-ministrin e Brëndshëm Sajmir Tahiri dhe këtë të njëjtë i ka komunikuar atë i statusin e të pandehurit. Report Revizion ka mësuar se Tahiri akuzohet për trafik droge, grupi strukturuar kriminal dhe pjesëmarrës në grupin kriminal. Pas komunikimit zyrtar të akuzave, vetë Tahiri u shpreh se krimi dhe politika u bën bashkë, duke montuar një proces ndaj tij. Kjo historia ime lindi si një proces politik. Dhe kur themi komanduar, kam parasysh politikën, krimin dhe drejtsin, që janë aq bashkë sa që është edhe ati, biri dhe shpirti shtenjë. Kështu që nuk janë ndarë ende dhe unë po e shoh. Akuzat Tahirit ju komunikua në pranit avokatit të tij Max Haxhiaj, i cili në përfundim shmangu media duke u larguar me materialet që i dorëzoi prokuroria. Akuza ishte më e rëndë se kaq. Ishte trafik droge, krimi, grupi strukturuar kriminal, kryer veprë penale në kuadër të grupit strukturuar kriminal. Unë besoj që nuk më vjen mend njëri tjetër, por mbas Aldo Bares ndoshta jam i dyti me këtë akuzë. I pyetur për të vërtetën e tij, Tahiri tha se është ajo që ka thënë edhe pala italiane, ndaj tij nuk ka asnjë provë. Komenti im është do vazhdoj të shkoj drejtësisë deri në fund edhe duke besuar. Më intereson vetëm e vërteta dhe fuqia që kam vetë për të shkuar deri në fund pa pasur nevojë për askënd përveç asaj që jam unë dhe asaj që kam bërë unë. Këto janë një pjesë e materialeve që prokuroria i ka komunikuar akuzën Tahirit, të cilat së shumti bazohen në përgjimet e palës italiane me antarët e grupit të drejtuar nga Mojsi Abilaj. Zyrtarisht ish-ministri Tahiri akuzohet sipas neni 283 të Kodit Penal, prodhim dhe shitje narkotikëve, neni 333 organizat kriminale dhe neni 334 fraksion 1, kryerja e veprave penale nga pjesëtar të organizatës kriminale dhe të grupit të strukturuar kriminal, dënohet sipas dispozitave penale përkatëse. Në rast të gjetjes fajtor në përfundim të procesit, për akuzat e ngritura ndaj Tahirit dhe sipas Kodit Penal dhe neneve 283, ai rrezikon 7 deri në 15 vite burg, neni 333 nga 5 deri në 15 vite, si dhe neni 334 fraksion 1, shtesë 5 vite dënime dhe gjop. Tahiri është marrë i pandehur në kuadër të grupit të strukturuar kriminal drejtuar nga Mojsi Abilaj, i cili aktualisht është duke u gjykuar në Itali për të njëjtat akuza. Pas përfshirjes në këtë hetim, ish-ministri Tahiri dorëzoi edhe mandatin e deputetit, ndërsa Partia Socialiste e largoi atë nga kreu i Partisë Socialiste Tiranë.